Raportet e Berishës me Partinë Demokratike ka kohë që janë, ka shumë vite që janë qartësuar si raporte që janë, kanë qenë gjithkohës në zgrip. Berisha nuk ka pasur më asnjë raport pozitiv, sidomos pas 19 maj të vitit 2020 me vendimin e qeverisë amerikane për ta shpallur të padëshiruar. Po para se të vinte kjo ditë, Berisha nuk ka fituar as në publik, nuk ka fituar aq vota sa të mund të bëj deputet në Tiranë. Ju e dini shumë mirë në votimet e fundit. Veç kësaj, Berisha ishte konsideruar prej vet antarëve të Partisë Demokratike dhe militantëve, ishte konsideruar si një pengesë në atë parti. Pengesa e vinte për arsye se secili prej tyre, normal që ishte aq mendje hapur sa të kuptonte që Lulzim Basha nuk mund bënte asgjë, sa ko që ishte kryetari Partisë Demokratike, po të më shkonte 2-3 herë në zyrën e në ditë në zyrën e Sali Berishës. Gjë që dëshmon se përveç që neverisë që psonin për kryetarin që shkonte ashtu, sigurisht neveria më e madhe ishte për Berishën, i cili kishte thënë kam dhënë dorëheqjen, po s'kishte dhënë. Dhe përfundimisht raportet e Berishës me Partinë Demokratike janë bërë zero ose janë bërë më keq se zero në 8 janar të vitit 21 kur Berisha sulmoi për vdekje njerëzit që ndodheshin në selinë e Partisë Demokratike dhe thuajse e dogja seli derisa e pushtoi. Praktikisht Berisha nuk përfaqëson më asgjë në Partinë Demokratike. Kjo pjesa që qeverisë Berisha, që quhet foltore ose rithemelim, ka qenë në Partinë Demokratike. Po nuk ka asnjë lidhje me Partinë Demokratike dhe shpesh herë njerëzit ngatrohen duke thënë Partia Demokratike për këtë pjesë që s'është as fjalor ligjor, s'është asnjë gjë e vërtetë. Po atë na i jep andajmë ne demokratët. Tani praktikisht tani ka një gjë të çubi. Tani ti mos u merr akos se ç'a ndodh PD pa problem ne sta kërkojmë votën me që na votojnë një analizëm i kujt. Ne larg qoftë që na votojnë. Pse ka vlerë diskutimi nga hipamja elektorale të mund? Sepse keq mirë Berisha e provoi që nga 10 mars 2022 dhe deri te 14 maj i 2023-shit në raport me Bashën po flas. Jo raport me publikun, në raport me publikun mbetet një humbës kronik dhe ai, por në raport me Bashën sigurisht ai e sfumoi Bashën si faktor politik. Apo jo, desa e detyroi atë mars 2022 të tregoj dhe të zhdukej nga skena për spaku një vit. Në kohë që Basha duhet të zhdukte Berishën apo. Në fakt zhduk Berisha Bashkë. Patjetër, kështu interpretohet e gjitha ajo skenë. Jo, interpretohet nga votat, ëh. Po, nga votat. Jo vetëm nga votat, po. Po edhe nga lëvizjet e Bashës do interpretohet kështu. 520.000 vota janë bashkë me votat e Ilir Metës dhe faktorëve tjerë politik të vegjël opozitar. Por rëndsi ka që bim dakord që zoti Berisha ka shumicën e pa diskutueshme brenda Partisë Demokratike. Po jam dakord me. Atëherë çdo vendim gjykate që do të ishte në favor të zotit Bashkë, por ideja është një vendim i dirigjuar nga Rama për të konfiskuar lokun e Partisë Demokratike. Pyetja ime duhet ta mbyll se kemi emision tjetër më pas. Pyetja ime është çfarë ndodh tani me këta votues, Hoxha? Me këta votues që ju zgjodhën juve. Opozita do të jetë më në front se kurrë, sepse ky regjim që dirigjohet sot nga kryeministri i vendit kërkon që ta burgos, ta vras, ta internoj këtë opozit një lloj si 45-ën. Dhe ne nuk mund ta lejojmë që e njëjtë gjë që ka ndodhur në 45-ën që historia të ri përsëritet. Pa diskutim, jo, ne vendi jonë ka fituar demokracinë në 92-shin, në 90-ën u krijuar Partia Demokratike dhe në 92-shin fitoi zgjedhjet e para si forcë politike dhe i takon Partisë Demokratike dhe një herë që mos ta kemi këtë iluzionin që jemi një vend demokratik, por Shqipëria vërtet duhet të jetë një vend demokratik me aspiratën për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian.